Ky urban që vinte nga fshati Krab nuk i çoi në destinacion udhëtarët, por i la të plagosur pasi mjeti përfundoi i përmbysur në rrugën e Elbasanit. Në zbritje të rrugës, shoferi 42 vjeçar dyshohet se humbi kontrollin e autobusit. Urbani mori përpara dhe mjetet të tjera të cilat pas goditjes nga pas, po ashtu përfunduan jashtë rrugës. Autobuzi vet përfundoi përmbysur siç tregojnë këto pamje. Të paktën 7 persona mbetën të plagosur për shkak të aksidentit masiv. Ata u transportuan me urgjencë në spitalin e traumës, ku burime bëjnë me dije se janë jashtë rrezikut për jetën. Policia njoftoi se fill pas aksidentit që u shënua rreth orës 15:45 minuta, drejtuesi i urbanit i është nënshtruar testi të alkoolit dhe ka rezultuar i pastër. Një grup hetimori ngritur për këtë ngjarje pritet të zbarë rrethanat dhe shkaqet e aksidentit dhe për këtë pritet që veç dëshmive të ndihmoj edhe ekspertiza për gjendjen teknike të autobuzit. Aksidentet ku përfshihen mjetet të transportit publik janë bërë të zakonshme në kryeqytet. Një muaj më parë, një autobuz u përplas me disa mjete pranë Tajvanit në Tiranë, duke plagosur 9 persona. Ekspertët e sigurisë në vazhdimsi kanë kërkuar hetime të thelluara për shkaqet e aksidenteve të autobuzëve urban dhe kompanive që i kanë përdorim, pasi ngjarjet të tilla kanë rrezikuar jetën e qytetarëve.